Mirëmëngjesi gjithëve, të nderuar pjesëmarrës dhe kolegë në kuadër të aktiviteteve informuese dhe udhëzuese të Fondit Rajonal Sfidave. Mbijoni t'ju uroj mirëseardhje në sesionin udhëzues për përgatitjen e shprehjes së interesit, sikurse kemi njoftuar më herët për gjithë ata që kanë marrë pjesë në sesionin e mëparshëm. Duhet ta dinë, kemi përmendur që në sesionin e dytë udhëzues, pra në të sotmin, ne do diskutojmë dhe do prezantojmë formën e aplikimit online dhe gjithashtu do ndalojmë pak edhe në përgatitjen e buxhetit dhe në çështjet e kontributit pjesëmarrës, sikurse dhe do adresojmë pyetjet që ju mund t'ju kenë dalë gjatë kësaj kohe ose pyetje tjera në lidhje me procesin e aplikimit. Unë jam për ata që janë sot për herë të parë në këtë takim. Emri im është Renato Vasili, jam pjesë e ekipit të njësisë menaxhimit të fondit në pozicionin e koordinatorit rajonal për Shqipërinë dhe Kosovo dhe do të jem moderatori i këtij sesioni udhëzues. Qëllimi, pra, sikurse e thash, është prezantimi i formës së aplikimit dhe më tutje do diskutojmë për buxhetin dhe kontributin pjesëmarrës. Këtu me mua sot është zonja Vesa Sheu Hoxha, pozicionin e Junior Regional Coordinator për Shqipërinë dhe Kosovën, dhe zonja Arbine Harutunjan, e cila do na udhëzojë më pas mbi procesin e plotësimit të formës së aplikimit sistem. Por përpara se unë të jap fjalën koleges Arbine, në mënyrë që të kemi një eksperiencë këndshme dhe pa shumë tmeta teknike, ne kemi këtu sot me ne ekipin e suportit teknik dhe unë do jap fjalën koleges Aleksandrës për të ndarë rekomandimet përkatëse. Alexandra, please, if you can guide us through the technical guidelines for the Zoom meeting. Thank you, Mr. Vasili. Dear attendees, welcome to the tutorial and Q&A session of the Regional Challenge Fund in Kosovo. To have a smooth webinar experience, please follow this guide. Please keep your microphones muted. Simultaneous interpretation is available. To activate simultaneous interpretation, click on the interpretation button in the Zoom toolbar and choose Albanian or English channel. To ask questions in written form, please use the chat option in the Zoom toolbar. To ask questions live, press the raise hand button, reactions button. In case you are having technical difficulties, contact technical support in the chat room. Enjoy the tutorial and Q&A session. Thank you. Thank you, Alexandra. Sikurse e dëgjuat kolegen nga suporti në fund të sesionit, pra pasi të marrëm me prezantimet, kemi një hapësirë për pyetje dhe përgjigje dhe unë do doja që jeni aktiv për t'i adresuar gjithë pyetjet dhe çështjet që mund t'ju kenë lindur gjatë kësaj kohe. Pa humbur shumë kohë, unë do t'i jap fjalën koleges Arbine që të vijoj me prezantimin për formën e aplikimit. Please, Arbine, the floor is yours. Thank you, Renato. Good morning, dear attendees. Welcome to the Regional Challenge Fund. We're glad that you're joining us with this journey. I will be sharing my screen to share with you the application form so that you could have a very hands-on approach on how the application form looks like and how it needs to be filled in. Okay. Now, as my screen is already visible, let's move on. I will be explaining how the application looks like and what needs to be filled in to complete it and do the submission. This is the landing page. Your landing page will be looking like pretty much what it is on my screen, with a little bit of difference, but the same information, of course, included there as well. To mention, for the heads up, I want to emphasize that the deadline is the 7th of July by midnight, and we kindly request you and endorse that you do the application filling in process already now, although there is sufficient time, but still to give yourself some little more time to check and to make sure that there are no technical failures before the deadline and you're able to smoothly submit it.
The next thing is that I want to say that you do not need to save anything in the system, because the grant management system is designed in the way that when you log in and start filling in, it saves your progress automatically. So you can follow your progress by looking at here, and then you can see the percentage of the completion of your application. Other thing is that some of the fields of the application are mandatory, others are not. Those that are mandatory are marked with the asterisk red mark. And it is important to know that those marked with asterisks are absolutely mandatory. Otherwise, your application will not become complete and ready for submission. Okay, now moving on to the application itself. I'm sure that you've opened it, maybe navigated and already made yourself familiarized with it, but still we'll go step by step and do a little bit of a process flow to have a full understanding of the completion process. The application consists of two tabs. That's Application tab and Participants tab. Application tab itself has 9 pages or 9 sections. I will be opening each of the section, but respecting your time, I will not read each of and every question, because most of the questions are very much not most of the questions, but all of the questions I can say that are self-explanatory and straightforward. So just to give an overview what each of the sections is including will be my intention now. This is an eligibility criteria. Here we are trying to understand whether the consortia that comes forward with the application is eligible and meets the minimum eligibility criteria set out there. That's about composition, first of all, then the proposal, whether this is represent in other the training places represented, ethnic minorities represented, city program accreditations, funding that should be between 150 to 600,000 euros, and so on. The questions have multiple choice. You click yes or you click no. That's it. Then we are asking to provide information about the VTIs. So the VTI identification information that is very much clear in here. It goes with name, address, and telephone about the leading applicant, leading VTI, their contact details, and then about a little bit about their main characteristics, about their profile, which is their type of the VTI. We have been adding since the first call the types of the VTI so that we make sure that every single type that can exist out there is on the list of the drop-down menu, and you can select it from there. The ownership is, of course, public or private. That needs to be indicated. Specialization too has a drop-down menu of a very big economic sector list, and we are pretty sure that you can find something very specific that refers to your field. Number of staff, teachers, the questions are quite obvious. Short profile, we would like to know what your VTI is basically doing, what occupations are being trained, what courses are being done, for how long, what success you have, and so on. If you have applied in the past 3 years for any grant aid, received it and or implemented it, or have you had any experience with cooperation with other enterprises, then if you have, you mentioned there. The same information goes for the VTI too. As you know, the consortia has to have one VTI, that's the leading applicant, and two enterprises as of minimum composition of the consortia. Meanwhile, you can have the second VTI on board. Therefore, if you have it, you please fill in the same information for the second VTI as well. Here you would spot that it doesn't have a red asterisk marks because having a second VTI in your consortia is not mandatory. Therefore, you fill in only if you have it. By the way, before we move on, I want to mention that filling in the application is the responsibility of the leading applicant, the leading VTI. Leading VTI takes over filling in the application responsibility, submission responsibility, and remains the main contact for Regional Challenge Fund. Okay, that's about the VTIs. The same or almost the same we're requesting about the consortia other partners, that those are enterprises.
minimum 2 enterprises, but it could be up to 10 enterprises that are partnering with you. And here you indicate how many enterprises you have in your consortia. And then it goes with the, again, identification information, contact details, and so on. Second part, we're asking about the main characteristics of the enterprise to have an understanding what the enterprise represents, in which sector they are working, how big is their staff, the number of the staff, do they have any ISO standardization or not. Then the short profile of the enterprise with putting down what experience they have, what resources they do, have they have any cooperation with the VTI in the past or not. About their financial liability, the question is quite clear too. At the end of each enterprise, please mention in this section which of the CT programs this exact enterprise is contributing to. You select it from drop-down menu. In case one enterprise contributes to more than one CT program, you need to indicate it here. Example, CT program 2. Let's say this enterprise 1 does contribution to CT program 1 and CT program 2. In case you have it, you mention not, you omit it. Okay, just the same, totally the same information goes for the enterprise 2. I will quickly scroll it. And if you have up to two and 3 enterprises, if you have more than 3 enterprises, you go to the section 4, which says additional enterprises. You click yes, it will open the same boxes and you can fill in the info starting from enterprise 4. Okay, now going to one of the core parts of our application, that's the subject matter that we are all working towards, it's the cooperative trainings. And let's see what the grant requests we have in here. We're asking you to provide information whether the CT program that you're applying for is new or it's already existing within your BTI, the title, certification accreditation information, sector information. We have here the type of the program, have 2 types of the program. That's a short-term program that lasts up to 1 year, up to 12 months, and long-term program that will last, so anything that will last more than 1 year, more than 12 months. And here we're asking you to indicate a duration, which means that in case you have ticked, for example, short-term program, right? Then in here, you need to mention the number of the months. Let's say it takes 8-9 months. In case you're selecting a long-term program because your program is lasting more than 1 year, here we're expecting you to mention the number of years. Let's say 1 year or 2 years. Current number of the enrolled students of the CT program. Here, I would like to invite my colleague Renato to spread the word on a couple of the points down the road. Renato, would you please? Thank you, Arpina. Kjo është shumë e rëndësishme edhe prandaj do ndalojmë pak te kjo pjesa sepse nisur me eksperjenca e mëparshme. Ky ka qenë një kriter që ka skualifikuar disa nga aplikimet mbase prej paqartësisë apo prej nuk e di, arsye tjera për mos plotësimin e rregullt të këtij informacioni. Po e filloj nga pjesa ku e la Arpina, pra është e qartë kjo pjesa e duration për kozjatjes, për sa i përket programeve afat shkurtra dhe afat gjata. Ndërkohë që pas kësaj fushe ju duhet plotësoni numrin aktual të studentëve të regjistruar për programin në cilin keni aplikuar apo për programet në cilat do aplikoni nëse janë më shumë se sa 1. Pra, ky është numri i studentëve që ju keni në ato në listat e studentëve. Ndryshe mund të jetë për shkollat, për institucionet private, ndryshe për institucionet publike, por numri i regjistruar i studentëve. Nëse flasim për të shkojmë të fusha tjetër që thotë plotësoni numrin e studentëve për vitin e parë dhe tjetra pasardhëse thotë plotësoni numrin e studentëve për vitin e dytë. Atëherë, nëse i keni parasysh për ata që i kanë lexuar udhëzimet, të cilat përmbajnë të gjitha kriteret e pranueshmërisë për aplikimet në këtë thirrje, numri minimal
pra minimumi I numrit të studentëve në fund të vitit dytë, në mënyrë që një aplikim të konsiderohet eligible, pra I pranueshëm, duhet të jetë 30, minimumi 30 studentë. Tu kërkohet që të vendoset dhe numri për vitin e parë dhe ka një shpjegim që është shumë I qartë, unë duhet që ta theksoj në mënyrë që të shmang gjitha paqartësitë. Në fushën ku kërkohet numri I studentëve për vitin e parë, vendoset numri I studentëve që planifikohen të regjistrohen për numrin për programin e trajnimit bashkëpunues, cilin ju propozoni në këtë projekt, pra që propozoni për financim nga Fondi Rajonal I sfidave. Më sipër, nëse ky program është ekzistues, ju keni vendosur numrin e atyre që janë regjistruar, nëse ky program është I ri, atëherë keni planifikimin për numrin e studentëve që të regjistrohen. Nëse është trajnim afatshkurtër, do vendosni numrin e atyre studentëve që planifikohen të regjistrohen për trajnimin afatshkurtër. Nëse ky trajnim afatshkurtër, pra, po themi është 3 mujor apo 6 mujor dhe përsëritet 2 herë, atëherë do vendosni numrin total të studentëve që planifikohet marrin pjesë në gjithë trajnimet që do ndodhin brenda 12 muajve, meqense është afatshkurtër. Për sa I përket programeve apo trajnimeve afatgjata, do vendosni numrin e studentëve që planifikohen të regjistrohen për vitin e parë akademik të programit afatgjat. Nëse shkojmë në pikën e dytë më poshtë, Arpine, if you can please scroll down a bit. Yeah, all right. Numri I studentëve për vitin e dytë. Numri I studentëve për vitin e dytë, ju më sipër keni kalkuluar për llogaritur numrin e studentëve për vitin e parë. Për vitin e dytë e njëjta logjik. Ju planifikoni numrin e studentëve për vitin e dytë nëse është trajnim afatshkurtër dhe përsëritet disa herë për gjithë trajnimet. Nëse është trajnim afatgjat, numrin e studentëve që planifikohet regjistrohen në vitin e dytë akademik. Por këtu do vendoset numri progresiv, pra në numrin e studentëve në vitin e dytë, ju do përfshini dhe numrin e studentëve që janë regjistruar në vitin e parë. Pra, ky tregues këtu, ky indikator, kur ju ta vendosni, duhet të jetë akumulativ ose progresiv. Pra, përmban numrin e studentëve të regjistruar vitin e parë dhe numrin e studentëve të regjistruar në vitin e dytë sipas programeve, sipas kozjatjes së programeve përkatëse. E njëjta gjë përsëritet pasaj për gjithë programet e trajnimit bashkëpunues. Artine do e shpjegoj pak më poshtë, pra e njëjta pamje do dali për secilin nga programet që ju dështoni në rast se ka më shumë se sa një program. Please scroll a bit down, Artine. Here. Numri I programeve të përsëritura brenda një viti, në lidhje me atë që tham pak më përpara, ju përcaktoni se ky program është, pra, të përkufizoni aty, është program afatshkurtër apo afatgjat, dhe do vendosni numrin se sa herë planifikohet që të përsëritet ky program. Bani parasysh që edhe për çfarë do flasim më vonë lidhje me buxhetin dhe kontributin pjesëmarrës, kozjatja se si e konsiderojmë ne, pra si e konsideron fondi, kozjatja e projektit është 3 vite. Nëse ju keni një program afatshkurtër, po themi që është 6 muaj, dhe planifikoni që ta përsërisni këtë disa herë brenda këtyre 3 viteve. 3 vite janë 36 muaj, nëse programi është 6 muaj, ju do maksimumi që mund përsëritet është 6 herë dhe kështu me radhë moni për llogaritjen. Nëse programi është afatgjat, nëse është një vit dhe ju planifikoni ta përsërisni 2 herë, do vendosni 2. Nëse planifikoni ta përsërisni 3 herë, pra çdo vit ky program të zbatohet, do vendosni 3. Nëse programi afatgjat është më shumë se sa një vit, pra është 2 vite, por kozjata e projektit është 3, atëherë maksimumi që mund të përsëritet është vetëm një herë, sepse I bie që herën e dytë përsëritet vetëm viti I parë I edicionit dytë, po themi, të këtij programi. Kjo besoj që është e qartë, është aritmetik bazike dhe nuk kërkon shumë, po themi, nuk ka ndërlikime në përllogaritje, por ka të bëjë thjesht me konceptin se si ju keni planifikuar apo planifikoni që të ndërtoni këto trajnime, të cilat I propozoni për financime nga ne. Unë do ndaloj pak, Arbine, if you can continue scrolling down
a bit. I'm sure that you are about to say that the same applies. Yes, yeah, to the second and the third city programs. Yeah. Program. Yes. Normalisht ne kemi, thanks. Normalisht mundet ka patur raste ka qenë shumë të rralla. Ken 4 programe. How do we, in case we have more than 3 programs, we don't have an additional field for the 4th program. We do not. We do not, Renato. Renato, maybe you would spread a word on this part as well before we move on. If you have finished the upper part, of course. No, I haven't finished yet. So just, okay, excuse me. Okay, I'm scrolling it back. It talks about here, the certification and accreditation. Please. Nëse ka një program të 4, atëherë mundet që të na dërgoni veçmos për shkrimin e atij programi. Ne kemi parashikuar deri në 3 programe, sepse mendojmë është maksimumi që mund të menaxhohet nga cili institucion, qoftë ai publik apo privat, shkollë, universitet, qendër trajnimi e kështu me radhë. Për secilin nga programet keni një fushë ku thuhet program i ri apo program përsëritës. Nëse është program i ri ose përsëritës, më poshtë keni pyetjen nëse ka certifikim apo akreditim. Dhe certifikimi dhe akreditimi Kosovo bazohet në kuadrin rregullator në kornizën kombëtare të kualifikimeve, nëse një program i caktuar duhet të ketë certifikim apo akreditim. Marrim rastin që programet janë të licencuara dhe të akredituar, atëherë ju do vendosni po. Në rast se jo, atëherë do shpjegohet, ku klikoni aty dhe tek joja do shpjegohet se pse nuk ka akreditim dhe nëse ju jeni në proces të akreditimit të këtij programi. Pra mund keni dorëzuar dokumentat e autoriteti kombëtar i kualifikimeve ose nëse planifikoni që ta bëni këtë përgjatë procesit të aplikimit. Ne për të gjitha rastet, pra për gjitha aplikimet që kalojnë fazën e parë shprehjes interesit dhe ftohen që të përgatisin projekt propozimin e plot, japim një hapësirë, dhe kjo hapësirë është 6 muaj nga data në cilin një projekt miratohet për financim, që të dorëzohet akreditimi. Dhe duke pasur parasysh periudhën përpara aprovimit, që janë po themi edhe 4-5 muaj tjerë, pra është koha 1 vjeçare që i duhet të autoritetit kombëtar të kualifikimeve për të miratuar një program të caktuar. Nuk është kriter skualifikues nëse ju jeni në proces, por duhet mbani parasysh që nëse dalin 2 aplikime me pikë të paraparta, avantazhin e ka ai aplikim i cili ka programet e akredituara. Dhe fundit, my last sentence here, Arpina, before you move on. Yes. Arpina përmendi më herët që për numri, për programet e just a second, programet e bashkëpunues, atje ku ju në seksionin për sipërmarrjet, në seksionin enterprises, sipërmarrjet që janë partnerë në konsorcium, në fund të seksionit keni një fushë që Arpina e shpjegoi që është CP program. Pra, cila nga këto kompani merr pjesë në cilin nga programet. Kriteri, dhe kjo është për tu shënuar dhe mbajtur mend, kriteri i minimal, pra kriteri i pranueshmërisë është një shkollë, pra një institucion arsimor profesional dhe 2 kompani për një trajnim bashkëpunues. Në rast se ka më shumë se një trajnim bashkëpunues, duhen dhe 2 kompani tjera. Në rast se ky trajnim bashkëpunues, në rast se këto 2 trajnime bashkëpunuese janë të njëjtin sektor, pra po marr një shembull hipotetik, nëse të 2 trajnimet e propozuara programet janë brenda sektorit ICT, atëherë mjafton që të jenë 2 kompani. Po nëse njëri është bukpjekës dhe tjetri është instruktar, pra brenda një shkolle, duhen 2 kompani për bukpjekësin dhe 2 kompani për instruktarin. Dhe kështu me radhë nëse janë 3 të ndryshëm. Dhe për dalë në këtë hapësirën e fundit këtu, fushën e fundit që keni në këtë seksion, që ka të bëjë me learning places. Learning places janë vendet për mësimin praktik, të cilat ofrohen nga sipërmarrjet dhe ky është qëllimi i sipërmarrjeve të marrin pjesë në konsorcium edhe regjistrohen.
Më sipër për ju flisi për sipërmarrjet, vendosni edhe numrin e stafit që ka kjo sipërmarrje pra kjo kompani. Ndërkohë, më poshtë, kur shkoni tek programi, ju vendosni planifikimin e numrit studentëve që do regjistrohen në këtë program. Dhe këtu ju kërkohet që të vendosni dhe numrin e vendeve për mësimin praktik. Tani, këto tregus duhet të kenë një lidhje logjike me njëri tjetrin. Nëse ju planifikoni të keni 50 studentë, dhe brenda një viti këto studentë do t'i dërgoni për mësimin praktik sipas përcaktimeve për mësimin vendin e punës që ka kurrikula përkatëse e akredituar, e licencuar, atëherë numri i vendeve të mësimit në sipërmarrje duhet të jetë jo më i vogël se sa numri i studentëve që ju propozoni dhe nuk duhet të jetë gjithashtu më i madh se sa numri i stafit që kanë çdo sipërmarrje. Pra, nëse janë 2 sipërmarrje dhe kanë nga 3 punonjës, dhe ju në total keni 6 punonjës, po nga ana tjetër planifikoni që trajnoni 60 studentë, atëherë do ka diçka që nuk shkon, se pyetja është se si mundet që këto 60 studentë të instruktohen apo të marrin trajnimin e duhur, mësimin e duhur praktik në vendin e punës. Dhe për ta përmbyllur, më herët kërkohet diku në sesionin mos gaboj të parë apo të dytë për vitin e BTI, numri i studentëve të regjistruar në 2 vitet e fundit. Unë hodha një sy emrave pjesëmarrës në panelin e sotëm dhe ka dhe nga ato institucione që kanë aplikuar më herë dhe janë skualifikuar pikërisht prej një pasaksie në përllogaritje. Duhet keni parasysh që një nga kriteret më të rëndësishme dhe që është kriter skualifikues është kapaciteti. Pra kapaciteti apo rritja e propozuar, kapaciteti i ri propozuar nëpërmjet financimit të fondit nuk duhet të jetë më shumë se sa 50% e studentëve të regjistruar në 2 vitet e fundit. Ato kjo me fjalë tjera, nëse ju në 2 vitet e fundit keni patur 100 studentë të regjistruar, ju nuk mund të keni 60 studentë të rinj, sepse 60 është më e madhe se sa 50, që është 50% e numrit të studentëve të regjistruar në 2 vitet e fundit. Uroj që këto të jenë, shpresoj që të jenë qarta, këto që sapo shpjeguam. Nëse ka pyetje në lidhje me këtë pjesë, mbajeni shënim dhe mund ta pyesni në fund të sesionit. Thank you, Arbine, for your patience. So, then move on. We cannot hear you, Arbine. Perhaps you may want to unmute. Yes, sorry, yeah. Okay, thank you, Renata. I was saying that was very comprehensive. Now let's move on to section 6, which is the current status of the cooperative training. What do we have? Why do we have this section in here, and what are we looking into? The reason that this section is here is for the assessment team to understand that the cooperative training that you're applying for, what chances does it have for the implementation? What capacity is already in place? What expertise and what resources are in place for the implementation of the city program that you're applying for? Therefore, we're checking several things. First of all, to understand what human resources, what physical and technical resources, for example, facilities available, equipment, tools, and machinery available, materials, teachers need training or not, or so on and so forth. So we want to understand what you have in place that would be your capacity to implement the program. The same, we're with a little bit more less accent, we're checking with the enterprises, trying to understand whether the enterprises have cooperative training coordinators and in-company trainers, instructors in place. Same goes for all of the 10 enterprises. If you have more than 3, you click yes, it opens and you answer the questions in the text in here. Now, we're coming to the most exciting part, that is the financial part. Of course, in any grant project, the financial part is one of the core parts of the project proposal. Now, it has both narrative parts and it has a table part, more of the figures part. Let's go on
move on one by one. What is the funding needs part that we are asking you to put down here? It is 500 word count. That's the maximum input you can make. As you can understand, that's not a big text that will be accepted. Obviously, it means that we would want you to put down an analytical writing rather than a long narration or essays. Having said that, we want you to clearly show how does the funds required or the funds applied for impact the proposed city programs. We want to see the rationale behind this request, and we want to see how they're linked to each other. Meaning, if you're asking X amount of money, how are they going to impact the implementation and deliverables you're set forth? This type of the writing would be much appreciated and would give a better understanding of your intentions. Then it comes to the figures. This is the budget that is built into the system. It is a table that does summing up itself, so you do not need to sum up at the end manually. It will be done automatically. Just a little tip: if you want to work more comfortably, you can do expand from there, and it makes it bigger. And by ticking on collapse, you make it back to its zoom out size. Okay, so how does the budget look like? What does it consist of? Budget on the expression of interest stage is quite simple, quite easy to fill in, and does not require really much input, much even thought, I would say, from you. It has two main lines to begin with. That is investment and city program line. Investment, we mean anything that has two sublines. First subline is anything that you would invest into the infrastructure. That is the facilities that you have. Maybe you want to do some adaptation. Maybe you want to do some classroom renovation, some extension to the building that already exists, some small construction that would contribute to having better facilities to organize your trainings and organize your courses in. The second subline of the investment is machinery and equipment. Again, here, maybe you want to procure new machinery, new equipment, new software, something like that, that would help you to implement the city programs, or you want to upgrade already existing machineries. This investment would go under this subline. City program itself has a couple of sublines too, and they are all required, the budgets that are required for implementation of the city program activities, rather a soft part of the budget here. That is the training of teachers, for example, any advisory services you might need, any OHS expenses that you foresee, maintenance expenses, teaching materials that need to be procured. So these will be the city programs. Every line, both the city program and the investment line, have their subtotals here, and they are calculated automatically. Now, about each subline, you would see that you have two input areas, that is grant requested and co-financing. Grant requested for each subline of the budget is the amount that you're requesting from Regional Challenge Fund, from us. Co-financing is something that any financial means that will become part of your budget, which is not sourced neither from the Regional Challenge Fund nor from the consortia partner, but it comes from any outer organization. That could be the state, could be any embassy, that could be any funding organization, could be any other project, could be benevolent fund, that could be even an individual person that wants to contribute to the implementation of your own intentions. So anything that comes out of your consortia and Regional Challenge Fund is co-financing. Co-financing, important to know, that is not mandatory. If you have it, good. You mention it so that we also learn that you have other supporting entities into your pool. If you do not have it, you omit this line simply. Then by having these two inputs for each subline, you will have the summary of the project proposal funds at the end, and you will see that grant total is here. That is the grant requested from us, from Regional Challenge Fund, and co-financing if you have any here. Now, as you see, they're not quite opened up and they're locked. This sign shows that they're locked, so you cannot edit them. But for the assessment team to understand what exactly you want to do, let's say
in any of the sublines, let's say teaching and learning materials, or let's say in the infrastructure, in the facilities, what exactly you want to do, we would like you to put a little bit down of the text in here. What are you going in particularly to procure to do in the under the line of investment, whether that is a construction. You mentioned that we are going to do the construction of these buildings because it is needed for this, or it's a renovation of the classrooms, or maybe you say that we need to extend our buildings to have another classroom for the students, anything, or you want to say that we have to buy this software because it will support this city program implementation, or buy this new, I don't know, sewing machine or whatever. So you put down shortly, better in bullet points, or again, in critical writing, not having a long text of explanation, but rather indicating, opening up the brackets a little bit more for us to see what the money will be channeled into. That goes for investment, and the same goes for the city program activities. Now it's a matching contribution. What is matching contribution? It's another budget line that we have, or the budget source that we have in the project. That is the contribution, that financial contribution that has to be made by the consortia. When I was saying that co-financing is not mandatory, attention to be mentioned that matching contribution is mandatory, and the minimum threshold to be made is 10%. So matching contribution is the amount that will be put into the pool for the implementation of the project by consortia and its partner. That could be the utilization of the buildings that you will give or you will make available for the implementation of the project. That could be the salaries that you're paying your teachers, operational expenses that you're taking care of and not putting it into on the RCF. So all of this will be the matching meant under the matching contribution. Please indicate in the text here what will be your matching contribution. This is done and this is made in the spirit of keeping the cooperation, so that Regional Challenge Fund does the most part of the financing, and 10% at least is done by the consortia partners. So there is at least a financial cooperation in place too. When you do that writing, you also put down the amount. It needs to be, as I mentioned already, 10% minimum. So here for the co-financing, please, if you have co-financing and you've indicated in the upper table, as I explained earlier, please mention where it comes from. It would be interesting to know who is the partner, external partner helping out the project and putting some coins into the pool as well. And in here, the total grant requested, it is simply this figure from here, because that's the amount that you are requesting from the Regional Challenge Fund. This much is about the project grant budget part. As you can see, it's not too big and it's not very cumbersome and not very detailed too. So at the expression of interest stage, this would be enough for us to have an overview of your plans on the budget. The next section is supporting documents. Supporting documents are the documents that we would need to verify, to validate also some of the information provided, meaning, for example, the memorandum of understanding that is a must that needs to be uploaded, meaning the registration papers for the enterprises, letter of support, or the registration of a certificate for the VTI, if it's a private VTI, of course, and so on. It is very simple as in any other web. You just choose the file, you upload it, it selects the file, and then you upload it into the system, and it gets attached to your application and remains there throughout the process of whole application. And later too, so kind of it becomes part of your archive in the general grant management system. Now the last and the shortest part is the declaration. For the declaration, you simply need to read this declaration of understanding and undertaking, tick it if you agree to that, and you're done with this section. So once you're done with all of these 9 pages, 9 sections, you move on to the other tab, Participants tab. In the Participants tab, we are asking you to invite all of your partners in the consortia so that they can make their own contribution
so they can finalize their contribution and make the application totally ready for the submission. For that, you need to invite them from here by clicking the invite button. You fill in their name, last name, and email. Here, please make sure that the emails you get from the enterprises are correct. And please, once you send their invitations, follow up with your partnering enterprises to make sure that they have received it. There have been cases when they do not receive it because of the server setup, or I don't know, it arrives at their junk or spam and they don't see it. So it creates some hassle on the last day. So keeping that in mind, that first of all, this shouldn't be done on the last day. It's better to give yourself some time in case of a bad chance of the technical failures. And also, please follow up with them directly to make sure that they receive it and they do their part. Now, what is their part? They will receive it. Yeah, here to mention that you need to invite all of the enterprises that you have claimed as part of your consortia. Every single one needs to be invited to do their contribution. When you do the invitation, they receive the link, and following the link, they register or they log in, rather say, and appear at this page, at your application page. They can check it. It's read-only for them, other than the section 3 and 4, which is about them, their information, and they can edit it. The other 7 sections are not editable. They can read and make themselves familiarize with the proposal, with the text, with the content, which is totally fair enough as long as they are being part of this consortium. And at the bottom, they will have finish contribution button. By clicking at that, it will arrive at your application. Tap, and in here, as you can see, it's required yet with red mark. When they do that, it will be green and it will be called completed. So every single enterprise you invite has to do their contribution, and you have to make sure that all of the statuses here are green and complete. Only after that, you will receive a green light, so-called, to submit your application. You will receive a submit application button in here, and then you can click on it and the application will arrive to the evaluation team pool. They will see that. This much. The deadline is 7th of July again by midnight. Good luck with your application. So I stop here and return the mic to my colleague, Renato. Thank you. Back to you. Thanks a lot, Arpina. I'll take it over from here. Thanks for the comprehensive presentation and introduction to the online application form. I think it was, pretty clear and complete. So thank you. Diçka që unë duhet të plotësoj mbi ato që tha Arpina, ne do flasim detaje tani për buxhetin dhe për kontributin pjesëmarrës, por është pjesa e dokumentacionit që ju duhet të dorëzoni. Në cili është dokumentacioni që është i detyrueshëm për të dorëzuar në online për të ngarkuar të gjithë dokumentet, të cilat ju i keni firmosur, i keni skanuar, dhe unë do preferoja ose ju rekomandoja që dokumentat të jenë në formatin PDF, PDF, sepse janë më të qarta për të lexuar nga ne. Letra e mbështetjes apo letra e suportit, ky është një dokument që për institucionet publike dhe këtë më duhet ta sqaroj sepse në rastet e mëparshme ka qenë pak e paqartë për disa nga pjesëmarrësit dhe kombinuar dhe me arsye të tjera kanë çuar drejt skualifikimit, që ne duam ta shmangim këtë gjë. Letra e mbështetjes për institucionet publike lëshohet nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës. Më saktë mund të adresoheni direkt te zonja Valbona Fetiu Mjeku. Për shkollat e mesme profesionale vlen edhe një letër mbështetje nga kryetari i komunës apo nga drejtoria arsimore komunale. Pra një kombinim i këtyre dy letrave do ishte okay. Për universitetet, tu kam përshtypjen është një zotëri që përfaqëson një universitet ku letrën e mbështetjes faktikisht e kishin firmosur sipërmarrjet, nuk duhet ta firmosin sipërmarrjet nga universiteti. Letrën e mbështetjes e firmos dekani i universitetit publik dhe pastaj merr një konfirmim nga ministria. Përsa i përket institucioneve private,
Letra e mbështetjes firmoset nga përfaqësuesi ligjor apo personi I autorizuar I atij institucioni privat. Dhe ky mund të jetë pronari, aksionari, mund të jetë administratori, mund të jetë kryetari I bordit drejtues, mund të jetë rektori, mund të jetë dekani, mund të jetë çdo kush tjetër I cili autorizohet me shkrim, pra I delegohet autoriteti për të firmosur letrën e mbështetjes nga të sipër përmendurit, siç është e përcaktuar në statutin e brendshëm të organizimit ligjor të këtij entiteti, pra të institucionit privat. Për sa I përket memorandumit apo marrëveshjes së bashkëpunimit, kjo duhet firmoset, templeti, shabloni është I gatshëm, plotësohet me dhënat e institucionit arsimor dhe të sipërmarrjeve dhe firmoset nga secili prej tyre, kuptohet duke saktuar aty dhe përkufizuar se për çfarë po bashkëpunojnë këto palë në këtë marrëveshje, pra për cilin program, mund të jenë 1 apo 2 apo 3 programe, I keni të gjitha të parashikuara në shablon. Dokumentat e regjistrimit të biznesit janë të detyrueshme për të gjitha bizneset, pra për gjitha sipërmarrjet që janë partnerë të konsorciumit, ai dokumenti që del nga qendra e regjistrimit të bizneseve, mundësisht të ndërzoni të gjithë ekstraktin e plot, por edhe po themi vetëm faqja e parë mjafton nëse nuk keni mundësi që apo nëse sipërmarrjet nuk e dorëzojnë pjesën tjetër të atij dokumenti, se është dokument më I gjatë se sa thjesht faqja e parë. Shkollat publike profesionale përgjithsisht nuk kanë dokumenta regjistrimi, mjafton një validim, pra mjafton letra mbështetjes nga ministria apo nga komuna, nuk është e detyrueshme. Për universitetet është e detyrueshme të ketë një akt themelimi apo një vendim emërimi të personit që udhëheq universitetin, dekanit apo rektorit, ndërsa për institucionet private, ashtu sikurse për sipërmarrjet, pra një institucion arsimor privat është parasgjithësh I regjistruar si biznes. Dhe ky biznes licencohet, akreditohet nga autoriteti I përkatës për të ushtruar veprimtarinë e trajnimeve profesionale. Pra duhet përveç licencës dhe akreditimit dhe dokumenti I regjistrimit të këtij biznesi. Për të gjitha këto që thash, pra për sipërmarrjet edhe për institucionet, duhet që të kenë funksionuar në ditën e aplikimit, pra deri në datë 17, të kenë mbushur minimalisht 2 vjet që operojnë në treg. Nuk është problem për institucionet publike, sepse janë gjithë që operojnë mbi 2 vjet, pa diskutim, po për ato institucione private, të cilat aplikojnë rishtazi, duhet ta mbajnë parasysh këtë kriter. Kjo ishte për sa I përket dokumentacionit. Unë besoj që kolegja ishte shumë e qartë në të gjithë shpjegimin që bëri për formën online të aplikimit. Unë do ndaloj tani shkurtimisht aty u fol tek pjesa e buxhetit për kontributin pjesëmarrës dhe bashkëfinancimin. Ka një dallim konceptual ndërmjet këtyre dyjave, ne sot do flasim për kontributin pjesëmarrës, se si për llogaritet, po ku dallon kontributi pjesëmarrës nga bashkëfinancimi? Kontribut pjesëmarrës kërkohet nga nga gjithë partnerët e konsorciumit, pra nga konsorciumi. Se si ndahet kjo do ta shpjegoj më vonë. Ky kontribut pjesëmarrës duhet të jetë minimalisht 10% e fondeve të kërkuara. Pra nëse ju bëni një aplikim në shumën 300.000 euro, pra kërkoni fonde, kërkoni financim 300.000 euro, kontributi pjesëmarrës duhet të jetë jo më pak se sa 30.000 euro. Kontributi pjesëmarrës në vetvete ndahet në 2 kategori. Mund të jetë financiar, mund të jetë kontribut pjesëmarrës në natyrë apo in kind contribution. Përsa I përket kontributit financiar, kjo është, për të thënë fjalë tjera, teshi. Pra nëse partnerët e një konsorciumi duan që të suportojnë apo ta plotësojnë këtë kontribut pjesëmarrës me kesh në masën 10% që është okay. Për të mos ju ngarkuar, pra për të mos I ngarkuar partnerët e këtij konsorciumi, qofshin pa shkollat publike, kjo është e pamundur sepse nuk ka një zë buxhetor nga ministria dhe nga komuna që parashikon këtë lloj kontributesh pjesëmarrëse, po për institucionet private, për të lehtësuar barrën, po themi, të kontributit financiar me kesh,
ne kemi përcaktuar kontributin pjesëmarrës në natyrë. Dhe mund do ta shpjegoj pak më vonë. Për sa i përket bashkëfinancimit në koncept është një fond që vjen nga një partner që nuk është në konsorcium. Dhe kjo mund të jetë komuna, mund të jetë qeveria, mund të jetë një agjenci, mund të jetë një donator tjetër, mund të jetë një bamirës, mund të jetë pra dikush që nuk është një palë e cila është jashtë i konsorciumit, por që do ta suportojë këtë projekt. Pra do të investoj ekstra në këtë projekt për vetë shumës që ju keni kërkuar. Këto janë raste që ne kemi ndeshur aplikime në vende të ndryshme, atëherë kur ezaurohet limiti maksimal për shembull. Në limiti maksimal i fondi i shumës kërkuar për financim është 600.000 euro, por projekti është 800.000 euro, atëherë merr pjesë komuna, apo merr pjesë një agjenci zhvillimi, apo merr pjesë një donator tjetër me 200.000 euro tjerë mbi këtë projekt. Dhe pa humbur kohë, sepse të lëm hapësirë edhe për pyetjet, unë do ndaj ekranin tani me ju për formën e aplikimit. Vetëm një sekond. Më falni për kontributin pjesëmarrës. Besoj që është të dukshme tani. Vesa më konfirmon, lutem, nëse Po, në rregull është Renate. se s'kisha informacion. Në rregull atëherë kemi në këtë dokument që unë po ndaj këtu në ekran, e gjeni në web faqe dhe është udhëzimi për llogaritjen e kontributit pjesëmarrës. Për ata që kanë marrë pjesë në info sesion, unë kam shpjeguar se cilat janë kostot e pranueshme për të përllogaritur në kontribut pjesëmarrës. Për ata që marrin pjesë për herë të parë sot, do më duhet që ta kaloj edhe një herë këtë shpjegim përpara se dalim tek përllogaritjet. Atëherë janë në mos gaboj 6-7 kategori, dhe ne kemi ndarë në kategori kostot e pranueshme për të llogaritur si kontribut pjesëmarrës. Ne ka kostot të cilat apo investime apo masa, financimit të cilat ne i mbështesim dhe të cilat ne nuk i mbështesim. Kjo është shumë qartësisht e shpjeguar në udhëzimet për thirrjen e tretë. Në parim, ne nuk mbështesim asnjë shpenzim operacional, përfshirë këtu pagesa për hyrje, ngroje, internet, telefon, transport, dieta, sigurim e kështu me radhë. Përjashtim bëjmë vetëm kostot apo shpenzimet që shkojnë për shëndetin dhe sigurim në punë. Të tjerat janë të gjitha by default kostot të papranueshme për financim. Por shumica e këtyre kostove janë kostot të cilat apo shpenzime të cilat barten nga institucioni arsimor, po edhe nga sipërmarrjet. Pra ato ndodhin dhe ato paguhen. Dhe si të tilla nuk mund të përjashtohen nga përllogaritja e kontributit pjesëmarrës. Dhe këtu në kategorinë e parë janë gjitha kostot që kanë bëjnë me ambientin, me hapësirën pra që keni ju në shfrytëzim, përsa i përket zbatimit të trajnimit bashkëpunues. Këtu duhet bërë një dallim ndërmjet atyre po themi hapësirave apo ambienteve që janë të zotruara dhe atyre që janë të marra me qera. Shkollat publike përgjithsisht kanë zotruara, janë pronë e shtetit, privatët i kanë ose të tyre pra në pronësitë aksionarëve ose janë marrë me qera. Atëherë shfrytëzimi i këtyre hapësirave ka një kosto.
Dhe kostot nëse janë të zotruara ka të bëjë me amortizimin e ndërtesës. Ndërtesa amortizohet çdo vit sipas një rregulli të mirë përcaktuar kontabiliteti. Ndërsa kur është me qira, është një shpenzim që ndodh çdo muaj. Pjesa që i takon këtyre hapësirave, pra këtyre ambienteve të trajnimit, pjesa që i takon trajnimit bashkëpunues, do përllogaritet si përqindje proporcionale ndaj kostos që ka kjo ndërtesë, pra që mund të jetë kosto amortizimit apo mund të jetë qiraja. Nëse paguam 5.000 euro qira në muaj, po për këtë program që ju planifikoni shfrytëzoni vetëm 30% të këtij ambienti, atëherë nga 5.000 30% 1.500 llogaritën si kontribut pjesëmarrës, kjo pastaj për gjithë përgjatjen e programit, të cilin do e shpjegoj më vonë. Kosto e makinerive dhe pajisjeve në të njëjtën logjik si kur në kategorinë që sapo përmenda. Pra, një institucion, qoftë ky privat apo publik, ka disa makineri, pajisje, laborator, pra disa asete, të cilat i vendos në përdorim apo në funksion të zbatimit të trajnimit bashkëpunues. Dhe këto makineri dhe pajisje mund të jenë të ndara në dy kategori, janë të zotruara apo janë të marra me qira. Mundet që të jetë rasti që janë marrë me qira. Me gjithë logjikë si më sipër, makineri dhe pajisjet kanë një amortizim nëse janë zotruara. Pra amortizohen po themi për 5 vite. Ndërsa nëse janë të marrë me qira, paguhet një qira mujore. Pjesa takuese në përqindje e shfrytëzimit të këtyre makinerive dhe pajisje për programin e trajnimit bashkëpunues, ju jep një përllogaritje të kontributit pjesëmarrës. Kalojmë në kategoritë e tjera, për të vijuar me koston e materialeve trajnuese, dhe këtu ne përfshijmë në një farë mënyre edhe koston për shpenzimet të shëndetit dhe sigurisë, dhe shpenzimet tjera të lidhura me higjienën. Kjo koston, ky stoku i materialeve mësimore, normalisht mund përllogaritet si kontribut pjesëmarrës në logjikën që sa i takon nga ky stok programit të trajnimit bashkëpunues. Pika D, kosto që lidhen me trajnimin e mësuesve dhe të trajnerëve në kompani. Kjo është një masë e cila mbështetet, pra ju mund të keni nevojë dhe ta parashikoni këtë si masë mbështetëse nga fondi. Keni nevojë për trajnuar mësuesit apo trajnuar instruktorët në kompani. Në rast se ju keni planifikuar që këtë ta merrni përsipër vetë, atëherë mund ta përllogarizni si kontribut pjesëmarrës. Këtu vlen për të tekstuar diçka që e kam përmendur më herët në sesionin informues dhe gjeni dhe në udhëzime. Vlen për të përmendur që aktivitete këshillimore që kanë ndodhur apo trajnuese që kanë ndodhur përpara konfirmimit të ana jon që ju jeni fitues, nuk merren parasysh. Pra që do të thotë gjithë këto trajnime apo aktivitete këshillimore përllogaritet si tilla nga momenti i zbatimit apo i fillimit, i startimit të zbatimit të programit të trajnimit bashkëpunues. Pika E, kostot e lidhura që lidhen me pagat, pra me ditjen e mësuesve dhe trajnerëve në kompani. Kjo është një kosto që ne nuk e mbështesim me financim. Por normalisht është një kosto që ndodh, është një zonë shpenzime që ju e paguani. Atëherë, për kontributin pjesëmarrës, si nga shkolla, si nga sipërmarrjet, mund të përllogaritet pjesa takuese e këtij zëri shpenzimesh për kohën që ta mësues shfrytëzojnë për zbatimin e trajnimit bashkëpunues. Dhe unë këtë shembull do ta ilustroj më saktësisht pak më vonë. Sikur se e përmenda më herët, dietat, pagesat ndryshme, sigurimi nga aksidentet në punë, janë shpenzime që ndodhin, janë shpenzime operacionale, por nuk mbështeten nga ne për financim, po ju I keni si shpenzime, kështu që mund t'i përllogarisni si kontribut pjesëmarrës dhe e fundit që vlen për tu shpjeguar kostot në lidhje me mirëmbajtjen dhe utilitetet, pra pagesat shpenzimet utilitare. Mirëmbajtja është një kosto të cilën ne e pranojmë për ta mbështetur me financim, por për të gjithë makineritë e pajisjet që blihen nga ne, pra që investohen nga ne për projektin. Jo për kosto mirëmbajtje që ndodhin
për asetet apo ndërtesat ekzistuese. Për ekzistueset, ju keni një mirëmbajtje të caktuar, nuk e di çfarë mirëmbajtje mund të bëhet ndërtesës apo makinerive të ndryshme, dhe nëse i keni të evidentuara të gjithë këto zëra, mundet që t'i përllogarisin në kontribut pjesëmarrës. E njëjta logjikë shkon edhe për shpenzimet utilitare. Ne nuk i financojmë shpenzimet utilitare. Ky është një zë që normalisht ngarkon institucionin arsimon. Apo si përmarrjet, por ju i paguani, kështu që si të tilla mundet që ti konsideroni si kontribut pjesëmarrës. Unë do ndaloj në një shembull të thjeshtë. Ju i gjeni të gjitha shembujt këtu, me përllogaritje, me formulat përkatëse, janë të lehta për të kuptuar, janë të thjeshta. Marrim shembullin se si duhet llogariten pagat e mësuesve në kontribut pjesëmarrës. Me u është shënuar pagat e mësuesve dhe shpenzimet utilitare. Me u janë shënuar shpenzimet utilitare vjetore. Një shumë caktuar që e përllogarisni ju në bazë bilancit që keni. Me së pagat e mësuesve në terma vjetore. Me C1 është koeficienti i përllogaritjes për pjesëtimore që sa i takon pra këtyre shpenzimeve, si alokohen këto shpenzime në përqindje ndaj përdorimit të këtyre aseteve, për të cilat janë në funksion të zbatimit të trajnimit bashkëpunues. Pra C1 është koeficienti i parë për utilitetet, C2 për pagat e mësuesve dhe T është kozjatja e programit të trajnimit bashkëpunues, M është matching contributors apo kontributi pjesëmarrës, që është funksion cili përllogaritet në formulën e mëposhme, pra nëse këtyre japim një vlerë dhe vlerën ju do ta vendosni në varësi të bilanceve që keni, pra për utilitetet unë po supozoja 1200 euro në vit, por 25% i takojnë këtij programi, paga mësuesish janë 8000 euro në vit, për 12% i takojnë këtij programi. Dhe 3 vite, unë e përmenda më herë, ne përllogarisim çdo gjë për 3 vitet e ardhshme, atëherë në bazë të kësaj formule ju përllogarisni kontributin pjesëmarrës. Pra, secili nga zërat shumëzohet në koeficientin përkatës, jep një vlerë e cila në fund shumëzohet në 3 vite dhe ky është kontributi pjesëmarrës për këto 3 vite. Nëse ka pyetje edhe për këtë pjesë, unë shpresoj të ketë qenë qartë. Mundet që te adresoni në fund të sesionit udhëzues. Kolegja shpjegoi shumë qartë tabelën e buxhetit, e cila ndodhet në formën online të aplikimit, edhe këtë tabelë, siç ndodhet atje, ne kemi replikuar në një dokument Excel me formulat përkatëse që t'ju ndihmojnë ju për përllogaritje. Kjo nuk është e detyrueshme, nëse ju doni mundet që ta dorëzoni, nuk është e detyrueshme për të dorëzuar, si dokument e gjeni në listën e dokumentave në web faqe. Atëherë ne thamë që ka 2 kategori kryesore, pra në atë tabelën që shikoni atje në sistem, në portal. E para ka të bëjë me investimet, pra investimet që ndahen në infrastrukturë dhe në makineri dhe pajisjeve, që kanë bëjnë me blerjen e makinerive dhe pajisjeve. Investimet në infrastrukturë mundet, dhe këtë për ta theksuar për ato që nuk kanë qenë në sesionin informuar, mund të jetë përshtatje, rinovim, shtesë apo ndërtim në e para i ambienteve parashikuar për trajnim. E ju vendosin një vlerë në kolonën B, që në bazë të disa përllogaritjeve ju e keni nxjerrë se sa ju nevojitet për të kryer këtë investim, dhe në kolonën C përcaktoni kontributin pjesëmarrës sipas asaj që unë përmenda më herët, pra formulave përkatëse, shembujve ilustruar dhe kategorive përkatëse që janë përcaktuara në dokument. Nëse ka bashkëfinancim për këtë pjesë, atëherë do shënoni bashkëfinancimin dhe në mënyrë automatike për llogaritë totali. E njëjta logjikë për makineritë dhe pajisjet,
mundet që ju me drejt planifikoni blerjen e makinerive dhe pajisjeve të reja, por edhe përmirësim të atyre që mund të jenë ekzistuese, përcaktoni vlerën, vlerën të cilën e bazoni në standardet çmimit të tregut, normalisht mbas informacioneve dhe aktiviteteve kërkimore që ju do bëni për këtë pjesë. Në kolonën C përcaktoni kontributin pjesëmarrës dhe prapë një logjik nëse ka bashkëfinancim, shënohet aty dhe del totali në fund. Kjo aplikohet në të gjithë rreshtat e mëposhtëm, për sa i përket trajnimit të mësuesve, materialeve trajnuese dhe mësimore, aktiviteteve këshilluese, që unë e theksova që cilat janë aktivitetet që pranohen këshilluese, po e ritheksoj apo përsëris që janë ato aktivitete që kanë të bëjnë me zbatimin e programit dhe përmirësimin e kurrikulave e tjerë, por që ndodhin nga momenti kur nga momenti i zbatimit të programit të trajnimit bashkëpunues dhe jo në mënyrë retroaktive. Nëse ka për health and safety, pra për shëndetin dhe sigurinë punë është një masë që mbështetet, sa ju nevojitet, por normalisht për llogaritet dhe kontributin pjesëmarrës, gjithashtu edhe për mirëmbajtjen e makinerive, pajisjeve dhe ambienteve mësimdhënëse, për të ndaluar tek kostot e marketingut dhe promocionit nëse ka të tilla që ju i planifikoni. Pra mbështeten nga ne, por mund të llogaritet patjetër dhe kontribut pjesëmarrës nëse ju mendoni që të merrni pjesë pra në këtë zë. Për sa i përket kostove operative dhe shpërblimeve dhe pagave, këto janë zëra, këtu shikoni që është me ngjyrë, kjo fushë është e bllokuar, ju nuk fusni asnjë informacion aty. Pra, këto nuk parashikohen për financim, por mund të parashikohen si kontribut pjesëmarrës, ndaj dhe kjo kolona këtu ju ndihmon që të përcaktoni kontributin pjesëmarrës për transportin, aksidentet punë, dietat, shpenzimet e ndryshme utilitare, përmendur më herët, trajnimet, pagat, shpërblimet të pagat, për një company trainers, city coordinators edhe për mësuesit. Diçka që vlen për të shpjeguar këtu për këtë kolonën C është që jo patjetër çdo fushë duhet të ketë një vlerë. Mund të jetë 0 këtu, nuk ndodh asgjë, mund të jetë 0 këtu, po mund të jetë kontribut pjesëmarrës në zëra të tjerë. Në fund janë disa rreshta, 4-5 rreshta, të cilët në mënyrë të sintetizuar, pra të përmbledhur, japin indikatorët sipas në të njëjtën kohë, të cilën ju i vendosni aty dhe bëni për llogaritjet, ju dalin indikatorë përkatës që ju ndihmojnë për të përcaktuar kontributin pra buxhetin në total, bashkëfinancimin, fondet e vërkuara dhe kontributin pjesëmarrës, i cili duhet të jetë minimumi 10%. Këtu normalisht me që unë bëra atë lëvizjen doli 8.8%, nëse ju deri tillë, është arsye për skualifikim. Duhet të jetë gjithmonë në minimumin 10%, mund të jetë 30, mund të jetë 50, sa më shumë aq më mirë. Kaq edhe për buxhetin. Unë do shikoj pak sepse kam përshtypjen, më duket sikur pash disa pyetje në chat. Edhe duhet të shoh edhe një herë. Dhe ndërkohë që unë do lexoj pyetjet dhe do t'i përgjigjem pyetjeve që kemi marrë këtu në chat, kush ka pyetje mundet ose t'i shkruaj ose të marrë fjalën dhe t'i diskutojmë. Zoti Bastrizeka pyet: numri aktual i studentëve të regjistruar për programin, a duhet cekur numrin e përgjithshëm studentëve apo vetëm të pranuar në vitin e parë? Numri aktual i studentëve, pra në momentin që ju aplikoni, nëse ju aplikoni sot, që jemi qershor, dhe nuk e di a ka mbaruar viti akademik universitar, besoj që po, sa keni patur ju në këtë program të regjistruar në vitin e parë, po ky program mund mos jetë vitin e parë, është vitin e tretë, pra sa keni patur ju të regjistruar vitin e parë, vitin e dytë e kështu me radhë. Nëse programi është 1 vjeçar, sa herë kemi drejt që ta përsërisim? Kemi drejt që ta përsërisni në maksimumi 3 herë. Pra është programi 1 vjeçar, në 3 vite projekt e përsërisni 3 herë. Maksimumi. Mund ta përsërisni edhe 1 herë.
2 herë. Letrën e mbështetjes e kemi nënshkruar direkt te zonja Valbona Mjeku me nënshkrim dhe vul nga mash, pra pa nënshkrim dhe dekani ose rektori ana vlen kjo. Kjo vlen pjesërisht, unë do thoja që të shtoni dhe një firmë aty nga rektori, sepse ajo vërteton që rektori dhe dekani janë në dieni të iniciativës tuaj për të aplikuar në fondin rajonal të sfidave. Më falë shumë pyetje, jo s'ka si lloj problemi, se prandaj jemi këtu për të përgjigjur pyetjeve. Zonja Arta Ametaj pyet në anglisht, a është e nevojshme që të kemi certifikim apo akreditim për programin? E shpjegova, nuk është parakusht që ju pengon për aplikimin, por që normalisht, dhe është pika e parë që unë kam shpjeguar në prezantimin e mëparshëm, ju mundet që të kualifikoheni vetëm duke patur një program trajnimit bashkëpunues i cili prodhon apo rezulton në fund me një certifikat që është e njohur në nivel kombëtar. Dhe që të jetë e tillë kjo certifikat apo diplom apo çfarë do lloj dokumenti që merr studenti, duhet patjetër që të jetë i certifikuar dhe i akredituar. Përndryshe nuk ka vlerë. Ne ofrojmë trajnimet për TIK-un, pra për teknologjinë e informacionit dhe komunikimit në Kosovë, kështu që kurrikula ndryshon shpesh në qëllim që të mbahet relevanca e trajnimit dhe përditësimi me zhvillimet e tregut. E kam shumë qartë sfidën që kanë institucionet që zhvillojnë trajnime ICT apo të TIK-ut, sepse kemi patur raste kur ka programe trajnimi të cilat janë certifikuara nga provider ndërkombëtar. Për shembull, themi Cisco, Oracle e kështu me radhë. Por, kur këto institucione kanë shkuar për të bërë akreditimin, figuron që nuk ka standardet përcaktuara ende në kornizën kombëtare të kualifikimeve. Kështu që ajo që unë do të thoja në këtë rast, është e rëndësishme këtë të diskutoni me autoritetin kombëtar të kualifikimeve, cila është korniza bazë, cilat janë standardet bazë për ICT. Dhe unë jam shumë i bindur që institucionet private e përditësojnë më shpejt se sa institucionet shtetërore, kështu që nuk do duhet ta përditësoni, po të paktën keni një kornizë bazë mbi cilën apo referuar së cilës ju akreditoheni. Dhe vazhdon Arta me pyetjen, na paraqit që trajnimet ofrohen pa pagesë për pjesëmarrësit. Jo. Dhe shumë mirë që e bëre këtë pyetje, sepse vlen për gjithë pjesëmarrësit e tjerë. Nuk është qëllimi i financimit dhe nuk ka asnjë zë që e parashikon që ne të subvencionojmë pagesën e studentëve për institucione private. Ne subvencionojmë apo mbështesim për investime. Se çfarë bën institucioni, çfarë ndihmarrje ka për fee, pra për tuition fee, është marrëdhënie që institucioni arsimor privat e rregullon direkt me studentët. Logjika çon që nëse subvencionohet një pjesë e investimeve që ju përndryshe nuk do t'i bëni me fondet tuaja, atëherë keni një lehtësim, po themi financiar, dhe kjo mund t'ju lejojë në një farë mënyre që t'jeni kompetitiv duke reduktuar tuition fee për studentët. Po kjo është vendimarrje e juaja. Zoti Astrid Dema pyet, jemi të regjistruar si biznes shtator 2021, por jemi të akredituar 31 mars 2023. A kemi drejt të aplikojmë? Tani, si biznes, jeni të shtator 2021, ne mundet të bëjmë një përjashtim, sepse ju do aplikoni korrik dhe me korriku në shtator janë 2 muaj. Por do keni parasysh diçka, që nëse ne marrim 10 aplikime në Kosovo, dhe 9 kanë 2 vite, dhe vetëm ju keni më pak se sa 2 vite, atëherë përparësinë marrin këta të tjerët. Pra, nëse duhet zgjedhni ndërmjet njërit nga këto që janë tek ky grupi prej 9, edhe ju. Por unë mund të them që mund të aplikoni për sa kohë ju jeni regjistruar si biznes, në kushtin që, dhe këtë e kam dhënë si përgjigje edhe në pyetje tjera, që të keni një evidencë se çka keni bërë këto 2 vite si biznes i regjistruar. Pra, sa student, sa programe trajnimi e kështu me radhë. Landa pyet nëse mundet t'i dërgojmë pyetjet me email, po patjetër. Zoti Berham Duriqi, kam një pyetje, a përfitojnë bizneset që janë në konsorcium me shkollën? Jo.
nuk përfitojnë investime, përfitojnë atë që unë kam shpjeguar, ndodhet edhe tek udhëzimet. Sot, dhe kjo lidhet me pjesën e dytë pyetjes, kjo pyetje vjen nga që ato hezitojnë ndihmojnë shkollën, në çfarë rast nuk kemi mundësi as kualifikohemi pa konsorcium me biznese. Tani, ka një paradoks në këtë mes. Sepse të gjithë bizneset dhe sipërmarrja private ankohet që nuk ka fuqi punëtore të kualifikuar. Fuqia punëtore kualifikuar zhvillohet, trajnohet, pra kualifikohet ose nga bizneset, ose nga shkollat. Për sa kohë bizneset ankohen që nuk kanë fuqi punëtore kualifikuar, do të thotë që nuk i kanë kapacitetin për të kualifikuar të fuqi punëtore dhe duan të gatshme. Të gatshme, pa kaluar në një trajnim, nuk ka se si të bëhet. Dhe trajnimi kalon nga shkolla. Dhe qëllimi i fondit, objektivi parësor dhe arsyeja e ekzistencës, është që ne financojmë shkollat me investime, në mënyrë që të rrisim kapacitetet trajnuese, në një standard po themi modern, i përgjigjet kërkesave të tregut, për t'i dhënë bizneseve fuqi punëtore të kualifikuar. Dhe nga ana tjetër, biznesi ka nevojë për fuqi punëtore të kualifikuar, të cilën më së miri mund ta përfithi nga ky grup studentësh që shkojnë bëjnë praktikën mësimore të biznesi. Ka dhe një sër përfitimesh tjera, por këto janë ato që unë mendoj që duhet i ndani me bizneset. Ato stabileci pyet a pranohet konsorciumi në mes të vetë shkollave të mesme, të ulta, dhe bizneseve në fushën e ICT-s. Tani, konsorciumet me 2-3 shkolla janë të pranueshme me 2 shkolla, por unë nuk e di se nëse një fëmijë ndërmjet klasës 6 dhe 9 lejohet ligjërisht shkoj të bëj praktikë. Më merr mendje që ja. Dhe qëllimi i programit trajnimit bashkëpunues janë që të shkollët të bëhet mësim praktik në vendin e punës. Kështu që në këto kuptim, për çfarë shkolla e mesme e ulët, pra cikli ulët, klasa 6 deri 9, duhet të jetë në konsorcium. Nëse ka diçka tjetër që ju mendoni që kjo shkollë duhet të jetë, patjetër mund ta thoni edhe mundet që ta përfshini. A pranohet in-kind contribution trajnimi profesorëve në shkollat që janë pjesë e konsorciumit? Po, patjetër. Është aty që është një shpenzim që e kryeni ju, pranohet. Kaq pyetje pash këtu tek çati, besoj ju përgjigje. Kush ka pyetje, të lutem që do t'i adresoj live? Përshëndetje. Për shkak se ngrita dorën, mbase mund të parashtroj pyetjen. Tani e parse. Po. Më dalin gjithë në ekran edhe nuk e vurare. Po, besa. Nuk prish punë. Atëherë unë vi nga një shkollë profesionale publike dhe vetëm desha të sqaroj 2 çështje. Te kontributi pjesëmarrës, pasi që shkollat publike faktikisht financohen, financimi vjen nga ministria përmes komunës. Te kontributi pjesëmarrës, a mund të inkuadrohet edhe bashkëfinancimi nga komuna? Apo duhet të hynë si bashkëfinancim i posaçëm? Një, dhe e dyta, nëse e sigurojmë projektin nga komuna, do thot projektin për një aneks shtesë të punëtorisë, mund të ashtim tek kontributi pjesëmarrës apo bashkëfinancimin, cilën pjesë? Tani, shumë faleminderit për pyetjet Besa, në lidhje me pikën e parë, pra ju mundet që të aplikoni për financim nga ne, për të bërë, nuk e di se çfarë plani keni, çfarë do financoni aty te shkolla. Kontribut pjesëmarrës është brenda partnerëve të konsorciumit. Pra ju si shkollë, bashkë me ato kompani që do merrni pjesë, keni disa shpenzime që unë shpjegova, dhe ato mund të llogarisni si kontribut pjesëmarrës. Nëse komuna, siç e kuptoj unë, merr pjesë me financim për këtë aneksin e ri, atëherë ai do quhet bashkëfinancim nga komuna. Dhe do e ndanim vete, është zëri përkatës aty në tabelën tonë, që ku thuhet bashkëfinancim. Në rregull. Faleminderit. Se komuna, si ishte pyetja e dytë, komuna nxjerr
Projektin nëse e bën, do thotë bashkëfinancimi shkon nëse është nga komuna. Patjetër bashkëfinancim. Nëse kërkohet financim nga ne, duhet të jetë parapar në mënyrë shumë saktë se sa është pjesa që kërkohet nga ne dhe sa do jetë bashkëfinancimi nga komuna. Ju faleminderit. Të lutem. Pyetje tjera, ju lutem, nëse kanë dalë gjatë kësaj kohe. Zoti Wilhelm Podgjetje apo Podgjiter, nuk e di që ta lexoj në anglisht. Pyetja është në anglisht, so I'm understanding correctly that the technical high school does not qualify. Nuk mendoj që unë ta kam thënë në ndonjë nga prezantimet e mia që një technical high school nuk kualifikohet, sepse nëse është high school dhe është nga klasa 9 e tutje dhe nëse është technical dhe ka një program trajnimi profesional, patjetër që kualifikohet. Nëse përmbush kushtet për kriteret përkatëse, që ka 2 vjet, është e licencuar, akredituar, ka një program e kështu me radhë. Basriu, numri minimal i studentëve prej 30 ose projekti zgjat 2 vjet lejohet me pjesëmarrje nga 15 studentë për 2 vitet. Ky është i njëjti gabim që ju skualifikoi herën e parë dhe që unë e shpjegova gjatë prezantimit. Nëse kemi 15 studentë vitin e parë, e kemi edhe 15 studentë vitin e dytë, për këtë projekt i bie që kemi 30 studentë. Dhe ju normalisht vendosni shumë në 30. Dhe me tjetër logjik, nëse kemi 20 vitin e parë dhe 30 vitin e dytë, akumulative është 5 vjet. Po, shikoj të gjithë pjesëmarrësit nëse kanë ndonjë dorë të ngritur. Nuk po shoh. Ju lutem sepse ne patjetër që do të përpiqemi të adresojmë gjithë pyetjet tuaja, pra t'ju japim përgjigje sa më shpejt që të mundemi, duke llogaritur dhe ngarkesën që kemi në këtë periudhë, por shfrytëzoni këtë moment pasi është sesioni i fundit udhëzues. Dhe pas ditës sotme, në mos gaboj ngelin diçka tek 6-17 ditë deri në përfundim të deadline-it për të afatit për dorëzimin e aplikimeve. Yes, Willem. Please, So just had a few questions regarding the minimum number of students. My audio was playing up a little when you were talking about it. So for the minimum number of students, I work at a technical high school, and is it the minimum number of students in the profile, in the project, or at the school itself? Can you please repeat the question? For the minimum number of students requirement that you're talking about, is that the minimum number enrolled at the school, in the profile, or in the project? In the project. In the project. The minimum, yes, the minimum number of students help us to measure the increase of capacities, right? Okay. Because we're asking for certain investments, yes, and financing from the fund, and Sure. we have defined that criteria as a minimum. I think I mentioned that it's 30 students by the end of the second year, right? Okay. So this is a number of upcoming enrolled students in the project. So what you foresee, plan to have
during the next 2 years. Okay, so it's a minimum 30 by the end of the second year. And it's worth mentioning here, I mean, emphasizing it again, that this number is a progressive number. So it contains the number of students in the first year, together with the number of students in the second year, for one or more than one city program. Okay, so the technical high school that I work at is rather large, so it is possible that we could hit 30 by the end of the first year for a project. So where does that run into what you had, I think, talked about? Let me see if I can find it in my notes here. It cannot be more than half of the total number of students. Now, is that the more than half the total number in the that's enrolled in the school or in the profile? The capacity increase criteria, it cannot be, I mean, the total number of students that will be enrolled during the project cannot be more than 50% of the total number of students enrolled in the past 2 years. So you, I mean, as a technical school, assume you have 100 students enrolled in the past 2 years. I'm sure the number is more, and you cannot propose more than 50. Okay. Yes. So that's the capacity criteria. I mean, like to call it like that. So Now, is there for the technical school, we have multiple profiles at our school. So would this be you have to calculate those profiles that are related to the city program that you'll be proposing. Okay, so to the. But even if I mean, you calculate the total number of students enrolled in the school, that information I mean, is helpful for us to understand the capacity and size of the school. Okay. On which then you build a forecast for total number of students to be enrolled in the new programs for which you'll be requesting financing. All right, thank you very much. You're welcome. Ato si thotë tek pyetja për shkollat e mesme tulta, ne mendojmë të trajnojmë vetëm profesorët dhe pastaj ato do trajnojnë nxënësit. Okej, kjo mundet që t'jetë shumë pyetje specifike në fakt. Mundet që t'jetë logjika e pasurit një institucion tjetër arsimor është që normalisht të ofrohen apo të rriten kapacitetet për të ofruar trajnim për studentët nxënës. Nëse mendohet, por unë këtu theksoj, ju mundet që të aplikoni kështu në këtë mënyrë, por unë këtu theksoj që në shkollat e mesme të ulta, për klasa 6 dhe klasë 9, gjithsesi ato nuk do bëjmë mësim praktik. Nëse parashikohet mësim praktik, pra një vizitë nëpër kompani, atëherë, okay, nëse ju planifikoni trajnoni vetëm profesorët në kuadrin e trajnimit bashkëpunues dhe këto pastaj janë shërbejnë nxënësve, kjo është ide që besoj që do miratohet, sepse ju doni të fusni edukimin praktik që në ciklin e ulët. Kështu që pa mund të aprovoni aplikimin në këtë mënyrë. Zonja Landa Grëmbi, a janë universitetet eligible si partner? Universiteti është eligible si partner nëse ka komponent të vet provider. Pra nëse ka programe trajnimi që mund të jenë edhe bachelor, por kurrikulat përcaktojnë një përqindje të konsiderueshme të mësimit vendin e punës, atëherë po, universitetet bëhen eligible. How many countries it's better to include in the proposal? 3 or more. Ne nuk kemi kriter që ju të përfshini vende në shtetet tjera në propozim. Mjafton një shkollë e regjistruar nëse jeni nga emri, unë kuptoj që jeni në Shqipëri, më mund jeni edhe në Kosovë,
mjafton një shkollë të ras universitet i regjistruar në Kosovë, me minimalisht 2 sipërmarrje të regjistruara dhe ato në Kosovë. Kjo është baza e cila është kriter minimal për themelimin e konsorciumit. Mbi këtë, ju pastaj mund shtoni një universitet apo një shkollë në Shqipëri dhe 2 kompani tjera në Shqipëri apo në vende tjera, në varësi e konceptoni ju në zbatimin e këtij programi trajnimi. Is there a need for government support letter? Unë e shpjegova që universiteti letra mund ta japi dekani ose rektori. Por një letër mbështetje, po Landa po je online se nuk e dalloj. Jam online. Okej, po një letër mbështetje normalisht duhet merret edhe nga Ministria për Kaca. Por dekani dhe rektori mjaftojnë për letrën e mbështetjes. A isha I qartë për këto përgjigjet, që ose I kuptova pyetjet siç duhet. Okej, kuptoj që nuk po lidheni dot, shpresoj kem qenë I qartë. Unë ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen e sotme dhe mbi gjitha edhe për pyetjet dhe për ndërveprimin për sa I përket çështjeve që ishin për diskutuar. Është mirë që siç e thash të ngrihen sa më shumë pyetje në sesione të tilla, sepse ndihmojnë edhe kolegët e tjerë apo pjesëmarrësit e tjerë, pra një përgjigje e një pyetje të caktuar mund t'i japi përgjigje pyetjeve të papyetura nga kolegët e tjerë që janë këtu sot. Dhe mendoj që ta mbyllim këtu sesionin e sotëm. Për çdo pyetje mund të më adresoni tek unë dhe tek kolegja Vesa. Ju falenderoj për kohën edhe për pjesëmarrjen. Ju inkurajoj që ta aplikoni sa më shpejt që të jetë e mundur dhe ju uroj suksese. Faleminderit Vesa për kohën, faleminderit Artina nëse është akoma këtu me ne, por besoj që nuk është. Thank you Alexandra for all the technical support provided throughout this effective and interesting Zoom meeting, and see you next time. Bye-bye.